Mirëseret në InStyle, jemi dhe Oxy Store dhe nuk jam vetëm, jam bashkë me Clintin. Edhe kjo është veshja e parë që ti zgjodhe për mua, që insiston të pjesa e Bohemian Style. Cilë është arsye në fakt? Arsye shumë e thjeshtë, jemi në sezonin e pranverës. Duke qenë në sezonin e pranverës, stili Bohemian besoj është nga stilet më të përshtatshme për vajzat. Kështu që në vazhdimësi unë do jap disa propozime të mia për stilin Bohemian që kësaj periudhe, me disa kombinime të veçanta edhe aksesorë shtesë për t'i bërë sa më të personalizuara. Për shembull, kjo si veshje është shumë e bukur, është e kuqe që besoj se shkon në çdo lloj femre, ngjyra e kuqe shumë e bukur, edhe tresh shumë vëmendje. Kemi shtuar aksesorët, të lezetshmat. Sidomos ti që je blonde. Në fakt, po ta shohësh në fillim, nuk e mendon direkt që është një stil bohemian për shkak të ngjyrës së kuqe të ndezur, por prerja edhe këto le të themi ruffles që quhen, e fusin te kategoria e veshjes bohemiane. Ne nuk i kemi veshur në mënyrën që vishet, tamam. Kjo sepse e ke lidhur tek qafa, është shumë shumë e bukur. Kemi shtuar disa elemente shtesë për ta bërë unike edhe të personalizuar për stilin, duke filluar këtu nga qafa, ku përdora kryqëzimin e lidhësave, po ashtu tek rripi zgjodhëm që të lidhim një shall për ta pasur të një tip aksesorie. Gjithashtu, sandalet përshtaten shumë me ngjyrën edhe stilin e veshjes, që janë shumë shumë të bukura, shumë të rehatshme. Si veshje më rekomandohet besoj për në drek. Kjo veshje për idenë time nuk është e rekomanduar për paradite, kryesisht për masdite, le të themi, për pasdite pranverore ku dita është gjatë. Një koktejl. Për një koktejl me shoqje, me shok patjetër. Sa njerëz koktejlin e pinë në orën 12? Po, alkoolik. Jo alkoolik. Atëherë ideja e takave sigurisht e bën për mendimin tim një veshje më të përshtatshme për pjesën e mbasdites. Po ashtu edhe ngjyra e theksuar shtoktu edhe duke qenë se jemi në pranverë, mund të kesh pak edhe rreze dielli dhe lëkura jote nuk është aq e bardhë. Është shumë e përshtatshme për le të themi pjesën pasdite ose pas pune ose një fundjavë me mish. Është një veshje e përshtatshme. Gjithashtu elementi i ripit varet në si jashtë trupi i femrës, po thekson shumë belin. So. Ideja kryesore e ripit është sigurisht për të theksuar pjesën e belit. Sigurisht që të gjithë vajzat kanë fatin që të kenë një belt ngushtë, kështu që edhe e bën pak më unik veshjen, duke ja shtuar si aksesor, po edhe ka edhe një funksion, le të themi shtesë, për të ngushtuar belin e femrës. Atëherë, ne vazhdojmë për veshjen e dytë. Është veshja e dytë e cila më pëlqen shumë sepse ka një karakter shumë të veçantë, përveç bohemian është pak edhe ekstravagante. Edhe pak shik. Në fakt, elementi i dorezave është duhet të jesh një super fashioniste për ta marrë këtë rrezik, le të themi, për të mbajtur këto doreza. Po ti je një vajzë e zakonshme, natyrisht mund ta mbyllte vetëm me kapelen fedora, edhe pjesën tjetër të veshjes, sandalet edhe ripin, sigurisht siç thamë është për të definuar belin e femrës. Ndërkohë, kur bëhet fjalë për sarën, sigurisht të shtoj edhe elementin e dorezave, qoftë për ngjyrën e cila kombinon me pjesën e kapeles dhe të fustanit, por edhe për të shtuar pak personalitet veshjes. Ideja e fustanit është që fustani është pak më i madh se sa duhet për mua, domethënë. Po, është fustan oversize. Po. Por ideja është me ripin ne mund të transformojmë çdo lloj fustani. Që mos e vrisni mendjen nëse nuk gjeni fustan ose këmisha në numrin që dëshironi ju. Merrni çdo lloj gjë që gjeni dhe shtoni një rip. Ideale. Përveç kësaj, sigurisht mund të kem këtë fustan mund ta veshim dy mënyra, në mënyrën që mund ta heqim ripin, e përdorim oversize dhe mund ta përdorim me një palë sandale të sheshta ose me palë atlete. Kështu që ke mundësinë për ta përdorur në dy mënyra të ndryshme. Edhe përsa i përket sandaleve, më pëlqen shumë sepse janë shumë të ëmbla në ngjyrë, edhe nuk treqin shumë vëmendje nga veshja, por gjithashtu shtojnë ato ëmbëlsinë që ato kanë. Janë në ngjyrë pastel, ideja është mos ta ngarkojmë shumë veshjen, duke qenë se kemi shtuar idenë e dorezave, pra një aksesori shtesë, po të edhe kapele natyrisht, po të vepronim edhe me sandalet, me një palë sandale të rënduara, qoftë me gur apo me një ngjyrë theksuar, do dilte too much.
Prandaj zgjodha një palë sandale më të thjeshta. Kështu. Atëherë po vazhdojmë për veshjen e tretë. Luku i tret, i cili është shumë i ëmbël, është shumë ekstravagant, është shumë bohemian, është shumë interesant në të njëjtën kohë. Shumë eksaktësisht. Plus edhe ngjyrat pastel e bëjnë shumë të ëmbël për periudhën e pranverës edhe të përshtatshëm. Natyrisht këto pantallona atë me elementin e thakëve këtu anash nuk janë për çdo kënd sigurisht, sepse jo çdo kush ka guxim për t'i veshur. Megjithatë unë do i sugjeroja. Na kujtojnë shumë festivalin e Coachella-s në Amerikë, këto festivale tipike ku luhet muzikë e bukur në stinën e pranverës dhe mblidhen njerëz fashionista, le të themi. Gjithsesi, ke kombinuar me taka të cilat janë në të njëjtën nuancë. Po. Për të mos pasur shumë përplasje ngjyrës, zgjodha që takat të përshtateshin në pjesën e topit, ndërkohë që në pjesën e pantallonave kemi një ngjyrë neutrale, por që i shtohen edhe këto elementet e luleve për ta bërë pak sa më komplekse si gjë. Një look nuk mund të jetë i kompletuar pa make-up. Prandaj edhe do më bësh një make-up që përshtatet me stilin, po përsa i përket flokëve, flokët e mi le të themi që janë në një fazë të vështirë dhe nuk përshtaten më asnjë lloj stili përveç kësaj. Prandaj do rrim të make-upi. Është eksperienca jote për të rritur këtu? Ja të mendojmë. Jo, realisht, eksperienca ka filluar vite më parë. Nëse do flasim profesionalisht, diku tek 3 vite më parë, por që sigurisht pjesa e fashionit, e bukura në përgjithësi, ka qenë gjithmonë pasioni im, besoj është e lindur, nuk mund ta kesh nga sot nesër. Çfarë rekomandon ti për shembull për vajza që dëshirojnë në të mjenë edhe fashionable, por edhe mos lodhen edhe shumë? Nuk ka nevojë të mbi ngarkohen, jo xhica, jo ngjyra theksuara. Në këtë periudhë, për mua është shumë e mirë këto materiale të holla, të lirshme, edhe natyrisht me printe, lulesh ose nuk e di, kombinime të ndryshme. Për sa i përket flokëve, ne nuk i kemi prekur flokët, por si trend, ku e shikon ti që po shkon për këtë pranverë? Natyrisht vazhdon, si që kemi parë, prerja bob e flokëve është shumin. Rasti hytë është rasti tipik, po të marrin parasysh, tani po vjen vera. Vajzat kanë shumë nxehtë edhe jo gjithmonë flokët e lëshuar janë një zgjidhje e mirë, kështu që edhe je fashionable, por je edhe një zgjidhje shumë e mirë për të evituar të nxehtin e madh. Kështu, ne të falenderojmë për këshillat të cilat ishin shumë të vlefshme. Kështu, edhe ne do shihemi sërish. Ciao, ciao.